Njërës të humbur mundësohet nga AMC, sponsor i përgjithshëm, Western Union. Disa njerëz pëlqejnë të komunikojnë me email, disa pëlqejnë të bizedojnë online, disa pëlqejnë të lundrojnë në internet për orë të tëra, por të gjithve u pëlqen të bëjnë të gjitha këto në celularin e tyre. Prandaj AMC ofron 5 MB internet falas për të gjithë abonentët. Kudo që ju jeni, mund të lundroni botën online me celularin tuaj. Vetëm hyni falas në AMC Easy, thurje 100 thurje ose dërgoni SMS me tekst i internet në 1510. AMC, është mirë t'jesh i pari. Vitrina, formim profesional i garantuar. Kurse për mbi 100 profesione. 1, 2, 3, 6 dhe 9 mujor. Grafist, guzhinjer, menaxhim, teknik, parukeri, arkitektur, ekonomiste e shumë të tjera. Ju vetëm zgjidhni. Tregoje veten. Mos rri po duku. Eksperiencë në treg dhe mundësi pafund për të gjithë. Për çdo regjistrim, minus 40% ulje. Vitrina. Gjeni shërbimin e shpejt postar Albanian Courier. Dërgesat tuaja postare brenda dhe jashtë vendit në çdo destinacion për 24 ose 48 orë. Albanian Courier, i shpejt, i sigurt. Këto dhe shumë shërbime të tjera në agjencitë tona Unionet, Western Union. Unionet ofrojmë mundësi. Kush nuk e di këtë miqësi? Për të njohur më afër mundësitë e pasura për tregti dhe miqësi, nga data 27 deri më 30 mars, ju presim në panairin e prodhimeve turke tek Pallati i Kongreseve. Njerëz të humbur mundësohet nga AMC, sponsor gjeneral.